Unë politika është në këtë deregje, se do burra që i rrinë fjales. Se Liberisha që në momentin që ka prish të marveshje, marveshjen e fjales me njerëzit, kuptohet pasaj do të mbetet vetëm me vullnetarët e vetë. Vullnetarët janë ato që, si vullnetarët janë vërhojgjës, që pavarësi se Berisha mund të bëjë tyri loj veprimi anormal në demokraci, ato do të amështesin. Këshu të shqipo të amarem dhe të analizojmë Ilirmetën. Ilirmetën kanë zdisa vjetë Amerikanë që kur ishte president që i thonë, do ishë në burgë sot, do ishë në burgë nesër, do ishë në burgë sot, do ishë në burgë nesër. Figurativisht, a? Po. Që do të thotë që aji është me dëvërtet një person me shumë kolqe. Se dikush tjetër në vend të Ilirmetës, jo në paralele, po pale ku të vishte hypë. Se më mirë të kapin e të fusin burgë se të majnë në një presion tjilë. Dhe që ka ndodhë? Se a strategjia Amerikanëve për t'i prish meq këto para se t'i fusin burgë, të nuk e di. Po të marrësh në analizë. Po të strategjisht që të nxjerri në fazë afare. Po të dalësh edhe fush është PR, kjo më thënë, kjo është me ta këthejmë me talur, se PR-i është diçka serioze, PR-i do analizë. Po përsa ku e pustojnë në rritet sociale, pra ne e quaj PR. Janë presion të matë psikologjikë më burë, to që mund të më të bëjnë më burë. Këto një ditë kur të asho është, në këcen kur të këcen lak, vetëm të rheqë vëmendin e opinionit, në i lak me uja, di kur bjeshi, do të kërcen në edit, ja kërceva, së më gjeti gjë. Nuk janë veprime normale për t'i marrë në analizë serioze. Këto janë veprime që të regojnë deformimin dhe presionin psikologjik. Janë veprimet njerëzve anormal, në hypin paralele, zbresin, këtë sejnë, bëjnë. Po t'i shosh, njerën e ka që në këtë deregje, dhe thash njerë shumë i zoti, se ka 5 vjetë, se t'i thush i pa zoti, është ta kishë provu vetë ama shtë të loj presioni, 5 vjetë në kurres. Në këta aspekt, po e them. Nërsa me Sali Berishën, që kanë bërë? Sa Liberishën e detyruan të tregoj ta vërtetë gjysmën e akuzës. Se e nisëm të argument më përpara. Po, temelimin demokracisë. Gjysmën e akuzës e vërtetoj Sa Liberisha, që s'ka asgjë të bëjë. Nga 2021 dhe në 2020 dhe në ditët e sotme. S'ka më demokraci në PD. Demokraci në PD ja nisëm të qënë fillim me këtë kopin që e patën, të gëjsenantën në falë, që e mërëdzeni me Flamurin e me Albana Vokshin e me këto, e të ashtë i vazhdojmë procesin. Dhe po të asho është në gjithë Shqiprinë, partia demokratike është e gjëbërë. Nga ajo parti që kishtë e frymë në 11 vjetorë, sot nuk ka struktura asë kundë. Sepse s'ka garë për të garantu, nuk ka institucion, s'ka regula. Në Lezhë, në Kukës, ku do të shoshtë edhe shdurëti, kjo është rezultati. Pra kjo organizm këto frute dhe prëdhoj. Pra Sali Berisha vërtetoj gjusme në akuzës dhe Amerikanët e detyruan Sali Berishën, se Sali Berisha po të ishte të regu me të vërtet një kryetar partije që do vendosë dhe parime demokracie në PD, do ishte shumë e vështirë, do ishte shumë i fortë sot. Dhe ato i thanë, do një të shifë një si e vërteton këtë gjusme në akuzës, urdro, këtë jitrin, do një të shifë një që e keni këtë popullit dy marsit. Se ka, këtu është edhe shtresa intelektualve, është në rëshitje të plotë. Në 2 mars, e kupton ti intelektual në gjitha pedagogë, universitet... Po, populli 2 marsit ka qenë... Po, pedagogjezme me integritet më burë që duken në opinionin publik dhe me menë në kokë, shkojnë të shkëtojnë kushtetutën me Ilirmetën 2 mars. E puthe kushtetutën a i pëse... E puthe kushtetutën e qaj këto tjertë. A kupton qëfar loj akademik dhe intelektual shka këj vend... E, tu mendoj që intelektual ne shumë pa kemi. Jo, ato mund tjenë zot në aspektin profesional, po janë pashtyllë kurrizore. Pra nuk janë gjendje të dallojnë të mirën me të keqen. Se tani intelektuali kur shikon Ilirmetën që puth kushtetutën i thret çik mendes, ore dalë se çaj ka bërë kë për kushtetutën. Po jo, është edhe jo tash populli 2 marsit se në 2 mars majta një qendrim un, çajnë ta pis intelektual që shkojnë të shpëtojnë kushtetutën me Ilirmetën kur thirri popullin e 2 marsit bashkë me PD-në. Kur ishte edhe Basha, kur kam dëgjuar fjalimin, ishte edhe Basha atëherë në edhe kam qenë edhe vend shef, po dalë. Ishte edhe Basha atëherë që doli Duart Trokiste me Sali Berisha. Kam qenë edhe unë shef, po them, unë po them kam qenë po dhe unë kam qenë shef, unë po them kur e kam dëgjuar fjalimin dhe po ta dija që ke qenë edhe ti s'do të thoj. Jo, ta thua se edhe unë vet tani që i kuptoj që kam qenë. Them kur e shikoj si unë nuk pranoj gabimet e mia, janë eksperiencë. Ermal, që këto lloj gafash të kësaj natyre, një person mos t'i bëj, duhet ketë disa parime mbi të cilat ecë. Nëse ke disa parime, nuk përfundon populli 2 marsit. Nëse ke parime, pak më shumë se mua me shpirimet politike. Unë e kam thash edhe njërë, me gjitha ato që i thonë vjetës elitë, dhe shkojnë për të shpëtu kushtetutën me 2 mars. Kam pas edhe mishtë mi, që jam skandalizu, se si kanë përfundu deri atje. Që kam pas besim, ha? Me gjitha të e mbyllim këta. Domthon analiza për rasin e Ilirmetës është e tillë. Edhe për rasin e Sali Berishës është e tillë.
Amerikanët përdorin forma të drejtë për drejta dhe tërthorta, për mendimin tim se trysnia atyre është, nuk është trysnia e dinamës. Më njerëzit duhet ta kuptojnë. Është trysnia atyre që do e lënë jetën sa liberishën, po edhe e Diramën, shumë shpejt do ta shofësh se edhe Dirama e ka këtë natyrë. Sa të filloj presioni do ta shofësh, jo sa i lirmeta, po aty afër me lirmetën do të